të shfletosh ditarin të kthen pas në kohë. Akorde që më emocionojnë dhe më kujtojnë se ju keni qenë gjithmonë aty me mua. Tingujt e ditarit tim më kthen atje ku gjithçka filloi, por në një formë ekskluzive vetëm për ju. Në datë 25 qershor, në amfiteatrin e Parkut Gërmia, Prishtinë.